I peshkvi Rushenit Dom Gjergj Meta gjatë një bashkëbisedimi me personalitete në bibliotekën Marin Barleti të Shkodrës është shprehur se edhe pse kisha është e varfër, ata nuk pranojnë para që vinë nga shfrytëzimi i prostitucionit, kultivimi i drogës apo veprimtaritë mafioze që janë të lidhura me politikën. Dom Gjergj Meta foli në kuadër të kursit sociopolitik, ku tema kësaj rade ishte besimet fetare dhe ndikimi i tyre në politik. Edhe pse jemi të varfër, edhe pse kisha është e varfër, neve nuk do të pranojmë pare që vinë nga shfrytëzimi i prostitucionit, nga kultivimi i drogës, nga veprimtaritë mafioze, të gjitha llojeve. I dim shumë mirë kush janë, si janë, çështja se nuk flasim, sepse omerteti është një problem tjetër këtu në Shqipëri. I pyetur për ndonjë përfaqësues katolik në politikën shqiptare i cili mund të shërbente, Monsinjor Meta u shpreh se ka djem dhe vajza të përgatitura katolik dhe jo vetëm, të cilët mund të jepnin kontributin e tyre të madh. Megjithatë, çështja është tek strukturat e krijuara. Këta të fundit, sipas tij, pengojnë çdo risi që mund të vi. Këtu çështja është e strukturave të krijuara, të cilat dum apo s'dum pengojnë çdo lloj risie që mund të vi. Fatkeqësisht është kështu. Ka djem dhe vajza të përgatitur, katolik apo jo katolik, etj., që mendoj që do ishin të aftë të jepnin një kontribut shumë të madh. Këtu çështja është e strukturave të krijuara, të cilat dum apo s'dum pengojnë çdo lloj risie që mund të vi. Dom Gjergj Meta jo radhëherë ka kritikuar realitetin e trisht shqiptar për fshirjen e rinisë të kultivimin e kanabisit, ndërkohë që ka shigjetuar klasën politike për mos funksionimin dhe shërbimin ndaj njerëzve.